Në hyrje të qytetit të Lushnjës, pranë rreth rrotullimit të plokut në Aksin Nacional Rrogozhin Fier, një nismë e veçantë kulturore ka marrë formë nga biznesmeni Bashkim Çollaku. Ai ka vendosur të kthejë një pjesë të kompleksit të tij të shërbimit në një mini muze kushtuar shkrimtarit të madh shqiptar Dritoroi Agolli. Ambientet e këtij kompleksi, që dikur ishin frekuentuar shpesh nga vetë Dritoroi, janë shndërruar në një hapësirë të ngrohtë dhe simbolike ku ekspozojnë libra, dorëshkrimet dhe kujtimet për këtë figurë të ndritur të letërsisë shqiptare. Një xhak me dru dhe elemente autentik të ruajtur nga vizitat e shpeshta të Dritorit i japin karakter këtij vendi, i cili sot shërben si një pikë reflektimi dhe frymëzimi për vizitorët që ndalen për të konsumuar një drekë apo për të kaluar çaste të qeta mes aromës së librit dhe historisë. Biznesmeni Çollaku rrëfen se nismën e ndërmori si një homazh për mikun dhe mjeshtrin e madh të penës shqiptare, i cili e kishte këtë vend si një prej ndalesave të preferuara gjatë udhëtimeve të tij drejt jugut të Shqipërisë. Kjo iniciativë është pjesë e një trendi gjithnjë në rritje në vendin tonë, ku mini muzet në hapësira private po kthehen në atraksione të veçanta turistike dhe kulturore. Ato nuk mbushen me turma të mëdha, por tërheqin lexues të devotshëm, dashamirës të letrave shqipe dhe vizitorë që kërkojnë një përvojë autentike mes librash dhe historish personale. Mini muzeu kushtuar Dritoroi Agollit është tashmë një pikë ndalese domethënëse në itineraret kulturore të zonës së Myzeqes, duke sjellë në vëmendje vlerat që arti dhe letërsia mund të ruajnë edhe në hapësira të thjeshta, ku ato menaxhohen me pasion dhe përkushtim. Syje se Dritoroi i madh ka qenë pjesëtar gjithmonë në këtë ambiente. Ai ka pasur xhakun e vet. Në këto xhak janë bërë bashkëbizetime të shumta, të larmishme, dhe ai si një matke fuqishme, një blede që ka qenë, ka mbledhur të tërë shkrimtarët dhe artistët e Shqipërisë. Ai këtu ka sjellë të gjithë këngëtarët, të gjithë aktorët e Shqipërisë dhe të gjithë shkrimtarët e Shqipërisë. Janë të panumërta, të regjistruar në të tëra gazetat, por edhe në televizionet lokale, po edhe ato kombëtare, takimet që janë bërë në këtë ambient. Dhe kjo më detyroi mua që një shtysë e fuqishme, që unë si një pjesëtar aktiv i këtyre takimeve, duke qenë që qyshherët që në artimin e gjimnazit është korrigjuar artimi im dhe është promovuar si artimi i mirë në shkallë vendi. A mendoni që të gjitha veprat e Dritoroi Agollit i keni sjellur në këtë mini muze? Jo kjo që është private, po sikur disa të tilla të bëhen në tërë Lushnjën është vështirë që veprat e Dritorit të madh, ai ishte një lum i fuqishëm që në një takim që bënte arrinte të përfshinte shumë njerëz. Kështu që është vështirë që në këtë të jenë, por aman është bërë sinteza e tëra librave të tij. Realiteti sot është një çik i trishtueshëm në pikpa me leximin, por kurioziteti për të parë dhe për të gjetur një çik kohë për të shfletuar diçka nga Dritoroi, kjo nuk ka munguar. Çfarë është për ju Dritoroi Agolli? Shiko, unë jam brezi vjetër, jam 75 vjeç, dhe duke u nisur që unë jam 75 vjeç, ne jemi rritur me veprat e Naim Frashërit, dhe kemi quajtur atëherë lindjesin ton të flakët, të penës dhe të mendjes. Por Dritoroi është një i tillë i përmasave jo kombëtare, po edhe ndërkombëtare.